до пълни паркетни ериот, първеч агеримит. Агерими është имя дhe он për të шпърблей. Агерими është мбройтие. Nëse dikush për jush agjeron, leti lër mardhënjët e jashtme dhe mos të përtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj. Pasha atë në duar të të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës a agjeruesit me siguri është me këndshme të Allahu sësa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet në agjerimin e ti kur do të takoj krijuesin e ti. Lumet na kush po na vjen dhe shumët mira po na vjen kush imanin po na shdon Ramazan o fatio Kush imanin për eshton Ramazan o fatio E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malin kamar Në akshram me bajiftar E mirëse edhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malin kamar Në akshram me bajiftar Lumaj që ta din ty vlerëm Për gjennet e ko që lderëm Dhe prat mira kursat mun Shumë firë zotin a i pagun Dhe prat mira kursat mun Shumë firë zotin a i pagun Mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malim ka marë Në akshëm me bajiftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një vjetë malim ka marë Në akshëm me bajiftar Gjdo dit me gzim po kalon Ti me zvejte në afron Aksi kur zoti të ban Që gjdo her tjetë Ramazan E si kur zoti të ban Që gjdo her tjetë Ramazan Mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një jetë mallin ka marë Në akshëm e bajiftar E mirë se erdhe Ramazan Ti e gëzon çdo musliman Që një jetë mallin ka marë Në akshëm e bajiftar I dhe më që më do t'jesh Ban t'i dhikër sa ma shpesh Me ndeni me sa ma mirë Me për t'jel këtë mi sa firë Me ndeni me sa ma mirë Me për s'jel këtë mi sa fi Muslimani sot e këzim ka Bajnë bajram o mdo me vla I ma dhe i vogë sot e u këzof Për shumë vjetë për hajnë në ko Se muslimani sot e këzim ka
Bayım bayram Allah Allah. İmadı bu gezat uzat. Bir şuyet bir kaynak o. Müslümanı sat zimka. Bayım bayram Allah Allah. İmadı bu gezat uzat. Për shumje për hajna ko se muslimani sot i këzim ka.